E para është që Ilir Meta nuk ka qenë në herë socialist në presimin tim, sa ko që sa herë i është dhënë mundësia t'i bëjë dëm socialistëve shqiptarë u a ka bërë atë dëm, por e dyta është që unë nuk di që të ekzistojë më lëvizja socialiste për integrim, e cila dikur është vërtet edhe me t'ju themi drejt edhe me sugjerimin ton ka qenë ftuar në këto evente të familjes socialiste europiane. E treta është që di që është bërë publik një lajm nga organizatorët, nga sekretariati, nga sekretari ekzekutiv i përgjithshëm i Partisë Socialiste Europiane që Ilir Meta dhe partia e tij, nuk e di si e ka emrin tani, nuk ekziston më në database-in e kësaj familje politike.